dhe si mbushur përsëri me zhurmë, tregon edhe njëherë pa aftësinë e shumë banorëve. Ne gazetarët kemi një filozofi gjatë konferencave të shtypit, zakonisht me politikan ose me zyrtar të lartë, nuk bën më njëri ato pyetjet shablone që a ka korrupsion në qeverin tuaj dhe pret përgjigje. Po, në qeverin ton ka korrupsion. Një gazetar i mirë, ashtu si një banor i mirë, merë përgjigjen që do në përmjet mënyrave të ti jo klasike. Ka i kur koha tani, ti blero, këtë do më shumë, po pse nuk e do ti blero? Kjo ishte abetarja, që thashe dhe tani, nuk e kisha në ofendim, nuk e kisha në ofendim. Edhe... Sa, tregoni maturin, pjetje, zgjuarësi dhe dinakëri. E shumë nga ju jeni dinak, jeni dalavere me 5 yje. Kur jem puna, uleni për balë blerot, mpijeni. Kureni, bëni të vegjil, shive si qesh baba, më në fund qesh baba. O, pra, të nga pdiqe. Dhe... Dhe... Vetëm një sekund tek përleshja që i bët lindës, e vut para bërgjësis dhe i thoshit, ti e një artist e madhe, ti këndon bukur, po ti bën dalaver dhe flet mbrapa krave në shpi. Banor, do të bëja të pyetin biblike, ta ngrej dorën, kush nga ju nuk bën dallavere në atë shtëpi? Një njeri, ngrije dorën, dua ta shikoj. U, nuk shof, të lutem kamera. Jo, jo, jo ky. Ardi, u banor i ri që bëri skandal që në fillim të primit. Unë të kam paragjykuar ty se ti kishe tatuazhe i ta gotës tuaj. Ky u thash ka ardhur, ka ardhur plaku 80 vjeç. Pritëm mbarojum, pritëm mbarojum se jam. Jam më i gjatë më i madh se ty, pritëm mbarojum. Ka rend. Kur citon dush me citu sakt. Kur citon dush me citu sakt. Lutem të mbarojum. Nëse citon nga vetë. Do edukat, të lutem. Se kët profesion kam edhe un bledi, un jam gazetar me profesion. Kur citon është krim. Jo, krim i profesionit me citu gabimesh. Doli aktor porno, qa gazetar e ti. Gjota një të mbaroj njerun. Të ngrej dorën kush nuk bën dallavere në atë shtëpi. Asnjë, sepse të gjithë jeni banor, të gjithë keni bërë pakt me djallin për të qenë dallaveraxhi, për të qenë të zgjuar, për të qenë ironik, humorist, miqësor, dashnor, tradhëtar dhe në fund një nga ju të dali fitues. Ne nuk qëndrojmë 24 orë para ekranit për të na bërë ju moral. Se ti e dallaveraxhi, se unë nuk jam dallaveraxhi. Këto ua kam thënë 100 herë. Shkoni te ai krasniqi hoxha, shkoni te ai prifti, shkoni në kishën e xhamit bëni moral. Ku tregoni doj, dyrtyke, kemi për obligim të gabimet vllaz.